Shenjën e Britsjapit. Atëherë, çfarë do kemi për shenjën e Britsjapit? Britsjapi gjithashtu, si kursa dhe Luani, janë dy shenjat të cilët do kenë ngritje shumë të madhe në vitin 2024. Edhe Britsjapi ndodhet në një pozicion shumë të mirë të karrierës dhe të punës. Dhe viti 2024 për shenjën e Britsjapit është një shenjë mjaft kapriçoze, shpeshherë e mbyllur në vetvete, shpeshherë me vështirësi për të shprehur ndjenjat, opinionet, emocionet. Unë them se Britsjapët do bëjnë një cikla fazan. Ashtu ë? Gjatë vitit 2024. Sepse i nxiti çik ky pozicioni i shenjës binjakëve, të cilët ata kombinohen shumë lezetshëm me këtë shenjë, unë them që Britsjapët do dalin nga guacka, nga korraca e tyre e madhe, nga dimri i tyre, për të bërë çik më komunikues, jo aq shumë kapriçoz, më tolerant edhe më take it easy. Kë lam pa përmendur Demin, e përmendëm, po e përmendëm Demin, duket. Demi konkretisht, po mund të themi edhe dy fjalë, nuk e kemi përmendur ashtu. Po, Demi konkretisht vazhdon të jetë mjaft mirë. Pavarësisht se nuk do të ketë favoret që sjell pozicionimi i Jupiterit në shenjën e tij, duket sikur Demi e kanë konsumuar të mirën e tij gjatë vitit 2023. Por ama Demi përsëri, për shkak të pozicioneve shumë të mira planetarëve, mund të themi se është mbas shenjave të ajrit, pra është mbas binjakut, ujorit dhe peshores për favorizim. Kështu që Demi ka përpara, qoftë vitin 2025, unë nuk doja ta thoja, Demi ka përpara një dy vjeçar të shkëlqyer. Vlen kjo edhe për ashendentin? Vlen edhe për ashendentin.